Mirëmbrëma dhe mirë se vini në debat për me për zgjedhjet lokale 2025. Sonte jemi me kandidatët për kryetar të komunës së Rahovecit, me të cilët kemi mi shpalos programet, prioritetet e tyre për mandatin 4 vjeçar. Debat për me është debati i vetëm i realizuar mbi standardet e fact-checkut, pra standardet të verifikimit të fakteve, si dhe standardet e të vetëmi debat që shkon edhe i kontrollon premtimet e kryetarëve mas 3 viti që japin këtu në emisionin ton edhe tjetër kon. Ne kemi folë për planin zhvillimor këtu sonte, planet e ndërtimeve, qendrave tregtare, banesave, zhvillimin 4 vjeçar të komunës së Rahovecit. Për i Rahovecit, lajmi më i mirë është që këtë komunë se kemi asnjë dezertor. Krejt kandidatët për kryetar të komunës janë në studion tonë. Në garën për kryetar të Rahovecit garojnë 4 kandidatë, të cilët sonte janë me ne dhe janë rendit sipas rendit alfabetik të mbiemrave. Ata janë Edon Cona, prej PDK-s, Ali Dula, prej Lëvizjes Vetëvendosje. Përshëndetje. Burim Krasniqi, prej LDK-s. Përshëndetje. Edhe Smal Latifi, prej AK-s. Përshëndetje. Po e fillojmë 2 minutëshin e parë kur i prezentoni platformën e juj, nga ju, zotni Cona, platforma për Rahovecin e PDK-s. Faleminderit Jeta, para se me folë për programin, jemi në muajin tetorin roz, deshta me shfrytzu rastin që ti kërkoj gjitha vajzave dhe grave që ta bëjnë testin e mamografisë me kohë, sepse detektimi i hershëm shpëton jetë. Sa i përket programit, unë e kam një vizion që e quaj Rahoveci 2035, i cili në thelb ka zhvillimin e Rahovecit, duke shfrytzu potencialin ekonomik, bujqësor dhe të turizmit rural. Por, para se me implementu këto, pra kjo nuk bëhet pa një progres në teren dhe plan afatgjat. Andaj, në vitin e parë, se cili zyrtar, edhe se cili drejtar, dhe zyrtari se cili dikaster ka me pas veç një preokupim, me u marrë me probleme bazike, të cilat janë të theksume, me ujnë, me rrymën, sepse s'ka trafo hala në disa vende në komunë të Rahovecit, me kanalizim, me rrugët. Ka mu kriju një master plan dhe urgentisht, ka mu fillu mu zbatu, e paralelisht kena me punu në vizionin ton për zhvillimin e Rahovecit që përfshin 15 milion euro në 10 vitet për turizmin rural, zyrën për investimet huaja, investimet kapitale, rritjen e numrit të vizitorëve dhe qëndrimit të tyre, pra investimit në bujtina për te vizitave ditore, konceptin e pilot projektit të kooperativave bujqësore, ndihmese në plasimin e produkteve të bujqëve tanë në treg dhe shitjen e tyre, depolitizimin e 2 shtyllave më të politizuara në Kosovë që janë në komunën e Rahovecit, arsimin edhe shëndetësinë, dhe më shumë siguri për investime dhe për perspektivë për qytetarët tanë. Dhe në esencë kthimin e shpresës se Rahoveci mundet ma mirë. Faleminderit Ali Dula, plani juaj për 4 vitet e ardhshme për Rahovecin. Po, atëherë, faleminderit Jeta, plani jonë është i hartuar mbi nevojat dhe kërkesat të cilat i kanë qytetarët e komunës së Rahovecit dhe ato nuk janë pak. Ne kemi ndërtuar një plan i cili përbëhet për 10 pikave apo 10 tematikave kryesore, natyrisht si kryesorja është bujqësia, e cila do t'jetë e subvencionuar nga ne, bujqë do t'jetë subvencionuar nga ne me një investim ose subvencione të barabarta, me marketing dhe po ashtu një promovim ndërkombëtar. Gjithashtu do të kemi subvencione në inpute bazë, pastaj do të kemi shtrirjen e rrugëve me zhavor ose dhe asfaltimet ku ka nevojë.
një laborator për analiza bujqësore dhe gjithashtu do të kemi edhe investimet e tjera në serat dhe çanët grumbulluese, agropërpunuese të cilat janë. Kjo është pjesa kryesore ku bujqëve do t'i rrim pranë dhe natyrisht do të kemi një bujqësi të organizuar që shpeshherë ka potencuar si një bujqësi intensive në këtë rast që duhet ta zhvillojmë në komunën e Rahovecit. Po ashtu një çështje tjetër shumë e rëndësishme është agroturizmi, i cili nuk duhet të kuptohet agroturizmi vetëm si fjalë kujtimesh ose si fjalë historish, por në realitet duhet të zhvillohet një agroturizëm i cili ka të shndrohet dhe konvertohet në potencial ose zhvillim ekonomik. Do të investojmë po ashtu në bujtina të ndryshme familjare ata të cilat realisht dëshirojnë të kontribojnë, pastaj do të kemi edhe hapësira të ndryshme të cilat realisht mund të bëhen si pikniqe të ndryshme në zona të ndryshme rurale, sepse Rahoveci ka një relief të jashtëzakonshëm gjeografik ku mund të investohet dhe të bëhet një imazh i jashtëzakonshëm i Rahovecit edhe për turistat e huaj, por edhe të brendshëm. Pastaj do të kemi gjithashtu edhe arsimin, një temë jashtëzakonisht e politizuar në komunën e Rahovecit, ku arsimi duhet të depolitizohet, por dy pika kryesore që mund t'i përmendim për arsimin është gjithashtu që do të kemi një arsim dual, ku nxënësit të shkollave të mesme, të profesionale dhe mikse do të kenë gjithashtu një praktik të domosdoshme, sidomos në sezonin e verës, ku do të kemi kompani të ndryshme dhe do të kemi gjithashtu edhe shërbime të ndryshme cilësore. Faleminderit, Burim Krasniqi, plani LDK-s për Rahovecin 4 vitashme. Faleminderit shumë. Fillimisht do të fillojmë për pjesën e qytetit të Rahovecit, ku do të kemi kthimin e qendrës vjetë të qytetit, kthimin e trashëgimisë kulturore, rrujtjen e saj dhe zhvillimin. Do të kthejmë, ose në momentin që kthehet harta zonale nga Ministria e Ambientit, do të diskutojmë në detale me profesionistë edhe me vendas në të mirën dhe qytetit të Rahovecit. Do të kemi një lidhje komplete me autobus të gjitha fshatrave, sepse kemi 20 fshatra që sot si kemi të lidhen me autobus me qytetin e Rahovecit. Do të ndërtojmë një mundësi të komunikimit mirëfillt mes fshatrave dhe qytetit. Kjo do të ndihmojë edhe që nxënësit e shkollave të mesme mos shkojnë në qytete, në shkollat mesme jashtë Rahovecit, sepse do ta kenë transportin publik gratis për nxënësit që shkojnë në shkollat e mesme në Rahovec dhe për të moshuar si mundësi për me kryer shërbimet e veta në qytetin e Rahovecit. Do të fokusohemi në krijimin një zone turistike, lumore, një prej më të mirëve kam në Kosovë, te pjesa e Urrës Shajt, të Drini Bardh, ku do të ketë edhe pjesë të kampingjeve, do të kemi Drini Fest, një festival i ri që ka më fillu me funksionu aty. Çështja e ujit të pijes dhe kanalizimeve nuk ka me qenë më çështje premtimesh ose debatesh mas 4 vjetë sa i përket lagjeve dhe fshatrave. Njëkohësisht do të kemi një projekt detaj për trajtimin komplet të komunës së Rahovecit të ujëve të zeza. Do të kemi një platformë Greplan në internet e cila do të bëjë promovimin e mundësive kapitalit, trashëgimisë kulturore, të gjitha të mirëve që ofron komuna e Rahovecit. Do të kemi një bashkëpunim të ngushtë me shoqatën e afarizmit të Rahovec, ku do të ndërtojmë bashkë një platformë shtesë për zhvillimin ekonomik të komunës së Rahovecit me përjashtim asaj që e kemi. Gjithashtu do të kemi investime infrastrukturore ku do të krijojmë kushte infrastrukturore për investitorët qoftë vendor, qoftë jashtëm, ku ata pjesën e infrastrukturës do të kenë zbuluar nga komuna varësisht prej planit, dhe do të kemi sos butonin si një risi kur prindërit tonë dhe të moshuarit me rast të gjendjes së jo të mirë shëndetësore me një sust do të kenë saktësisht vendin ku janë do të intervenojë emergjenca. Faleminderit Ismail Latifi, plani juaj për 4 vite. Përshëndetje, qeverisje me parimet e qeverisjes sonë janë transparencë dhe llogaridhënie plot, drejtësi, zhvillimi qëndrueshëm dhe përfshirje dhe bashkëqeverisje me qytetarët. Kemi synimet tona, kemi zotimet tona, kemi prioritetet tona. Në synimet tona kemi rritjen e vazhdueshme të hyrave komunale përmes tatimit pronë taksave, tarifave dhe të hyrave të tjera, politikat favorshme për investitor nga mërgata dhe investitor në sektorin e energjisë së ripërtritshme, rritjen e numrit të turistëve brenda vitit, pra në Rahovec, modernizimin e bujqësisë me teknologji të mençur për të rritur prodhimin dhe përfitimet për fermerët, mbështetje për fermerët me subvencione me fara, plehra dhe makineri bujqësore, përkraje për biznes lokale me hapësira të reja, me inkubatorë si dhe bashkëfinancim të ideve të reja të biznesit me fokus bizneset që udhëhiqen nga gratë dhe të rinjt, pastrimi i ujrave të prajnëve të mejve përmes ndërtimit e gropave septike ose impiantëve të pastrimit të ujrave të zeza, eliminim i deponive ilegale përmes gjetjes së lokacione të përshtatshme për deponi legale.
krijimi i mundësive për investitorë që merren edhe me riciklim dhe trajtimin e mbeturinave, mirëmbajtje dhe hapja rrugëve të reja fushore, 150 km rrugë të reja fushore dhe mirëmbajtje e rrugëve ekzistuese, kalimi në mësimin me një ndrim për mësim më cilësor dhe ekonomizim të shpenzimeve në shkolla, investime në teknologjitë e fundit për shkollat dhe qerdhet e komunës, rritja e numrit të përfituesve dhe vlerës financiare të bursave për student dhe nxënës të dalluar të komunës, përmirësimi i shërbimit shëndetësor me aparatet e teknologjisë së re dhe shërbimet të zgjeruara shëndetësore, digitalizimi i trashëgimisë kulturore dhe krijimi hapësirave për ekspozita arti, hartimi një strategjie për të mbështetur idetë dhe talentet e rinisë, fuqigjimi i gruas në vendimmarrje dhe mbështetje konkrete për gruan në ndërmarrësi, inovacion, kulturë, art e sport. Faleminderit, replike don, pastaj Ali. Jeta foli për transparencë dhe llogaridhënie, ky është një tender, unë më pa këto, për mbikëqyrjen e investimeve kapitale, e kem paralajmëru që njëjta kompani ja ka kurdis, domethënë, kriteret, afatin jo ligjor 10 ditor, në vend se me qenë 20 ditor, edhe që kjo kompania jemi të i prit me shpall fituesin. 10 ditor për çka është ai tender? Tenderi i mesëm sipas ligjit për prokurorim publik, mundi me pa në videon që kom bo, kontratat apo projektet afat mesme kanë minimum me ligj janë 20 ditë. Ligji për prokurim publik. A e ka qudi kur në SHP, po më intereson e donë? Në SHP... Jo, se kjo tash u shpall me 29-in. E ka shpall me 19-in. Do më thonë, kjo është pardje. A kanë të drejtë me shkurtu afatin me ligj? A kanë të drejtë me shkurtu afatin? Po, nëse bën me të spjegu. Që kjo kompani e Deçanit e mbikëqyr investimet të një kompanie tjetër Deçanit që i ka fitu 20 milion euro në 6 muajt e fundit në komunën e Ravecit. Okej, Smajl. Prej sa kohë në qeverisi në komunën e Ravecit, kemi pas kompani të jashtme për mbikëqyrjen e investimeve kapitale. Procedurat e prokurimit janë të zakonshme, shkurtimi i afatit është procedura për shpejtuar për shkak se ka skadu kontrata dhe... Vetëm mos i ndërhyj, vazhdo? Dhe unë besoj që janë çështje të cilat janë të rregulluara me ligj, edhe me ligjin e prokurimit publik, po edhe për kritere vendos KRPP-a, Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik. E që janë dy kompani prej Deçanit, Smajl? Unë nuk di që është për Deçanit, po e di që Selin e ka në Prishtinë, madje unë u interesova. Bardok Jetishi është nga Vitia, jeton në Prishtinë. Jeta, e don veç pak? Kom një replik. Që kjo pronari, Zenun Tolaj, në kohën kur ishte drejtori i urbanizmit, Ismaili që bashk, që ku i ki, që ku është kë, që drejtori i urbanizmit, që ku i ki njëtin pronar. Urna? Që kjo pronari? Nëse lejo të bojmë me radhë. Do me thonë, a është kjo pronari kompanisë që ka mbikëqyrin, a që ka fitu të nderin? Të dytë janë. Kjo që e mbikëqyrin. Kjo ja unë nënshkruan ato situata për mi marë paret, kjo ja unë nënshkruan aty në tjerëve Deçanit. Kush do që ka vërejtje mund t'i adresoj në organet kompetente, po... Në mi adresu krejt. I lutem, jeta tash unë... Vazhdaje. Përbes jam maj disciplinuari në Kosovë, unë besoj, edhe nuk i ndërhyj. Edhe s'kom doj fare me të, do më thënë këto përgjigje i merë nga zyra prokurimit publik, në bazë ligjit për prokurimit publik, dhe çdo gjë që ka vërejtje dikush mund t'i adresohet prokurorisë dhe asnjë problem s'ka. Mbikëqyrja e investimeve kapitale është domosdoshmëri, është një standard i nevojshëm për mbikëqyrjen e gjitha investimeve kapitale, pavarësisht kush janë operatorë që kanë kontrata për investime kapitale. Koha, Reani Aliut, pastaj Burimi. Urdhën. Atëherë jeta kryetari përmendej që domethënë se ka një investim po ashtu në sektorin e shëndetësisë, unë po ju them që në sektorin e shëndetësisë domethënë është gjendje alarmante, sepse reparti hemodializës domethënë funksionon pa nefrolog, shpeshherë kam përsëritur edhe në debate të tjera, po ashtu edhe nuk kemi pasdite domethënë pediatër, nuk ka ginekologji në repartin e maternitetit, gjithashtu edhe shërbimi shtëpiak shpeshherë domethënë vlerësohet shërimi i plagëve nga infermierët që nuk është kompetencë e tyre, por është e mjekëve.
Laboratori është domethënë vetëm me analiza më të Ali, veç thjeshta qaraj që biokimike. hemodializën që kritikove, a është kompetencë e qendrës, institucioneve qendrore a komunës? Jo, e komunës është, sepse komuna e ka marrë përsipër domethënë që të kryejë domethënë këtë pjesë, sepse ende nuk ka kaluar në kompetencët e tyre, dhe po ashtu domethënë komuna e ka tenderu, ta kemi parasysh edhe çështjen e furnizimit të ushqimit të pacientëve me hemodializë. Mirë, po pëse kemi diskutuar disa herë që në debat. Në rregull, vetëm se edhe nuk e përfundova se mi morët disa sekonda. Jo valla stimora. Bile masi që ti i kreve të pyta. Po, Smal, në rregull. veç pak, ta jap fjalën ma vonë. Unë nuk kam asnjë faj në qoftë dikush si kupton as minimalisht kompetencat. Hemodializa është kompetencë e Spitalit Rajonal të Prizrenit Dr. Muharrem Mustafa, së shpejti po kalon në kompetencën e Spitalit Rajonal të Gjakosi Sagreza. Nefrologu është përgjegjësi e Spitalit Rajonal, ndërsa funksionimi i hemodializës është përgjegjësi e plot e Spitalit Rajonal. Vetëm mjediset ku është instalu pajisjet e hemodializës janë në mjediset e QKMF-s Dr. Fardin Hoti. Okej, është e disa ta herë që diskutojmë qëta. A kina i tem tjetër, Ale? Po kam, sigurisht të investime strategjike. Domethënë përpos asaj që përmendëm nuk është ashtu, domethënë jashtëzakonisht bukur mirë i kuptoj kompetencat domethënë e qeverisës lokale. Në angazhimet publike të mia jam pothuajse mbi 15 vjet dhe i kuptoj fare mirë, domethënë nuk mund ta luajmë rolin tash se dikush din apo nuk din, nuk kemi barometri as kujt që ta vlerësojmë sot këtu. Këtu jemi në debat për diskutuar për tematikat të cilat qeverisja aktuale i ka zhvilluar. Kemi disa tendera dhe ritenderime ku pastaj vlera e këtyre tendereve pastaj është rritur. E kemi një rrugë Ravec-Zerdze që është me 4 kursi, ku kemi ritenderimet të ndryshme në lotin e parë dhe në lotin e dytë. Ale, veç masi jemi emisioni verifikimit të fakteve, po du unë ty me ta verifiku që hemodializa është përgjithësi e qendrës, institucioneve qendrore rajonale, spitalet rajonale, jo e komunave. Jo me obligume me ta thonë, mirë, po burimi është në rënë. Urna, purim. Fandet. Kështu, kur flasëm për llogaridhënie, mund të kuptojmë që llogaridhëniet më konë të pjesa e projekteve dhe shpenzimeve. Kemi shumë projekte cilat fillojnë besin gjys, ritenderohen ose bohen keq. Kemi ambulantën e Opterushit, cila është riparu 2-3 herë ambulantë e re, kemi Prockën Celinë, cila u shem, kemi kanalizimin në Brestov si dështum, kemi Prockën Remnik, projekti ritenderun, kemi depon ushqimore e dështume ritenderume, kemi tregun e Rrushit, është investu dikur, sot është jo funksional. Vish disa shembuj. Smart. Ju lutem, për kanalin e kullimit në Celin, pra niveletën që thirët, ka qenë projekt i trashëguar prej 2017, ne e kemi zbatu projektin, o shem nga vërshimet, ju lutem, mos më ndërhyni se si ndërhyja askujt, unë jam shumë i disiplinuar. Edhe ndërsa saj përket, prandaj ka nevojë për mbikëqyrje të investimeve kapitale, kontratat mund të ndërprehen kur s'funksionon operatori dhe janë mënyra ndërprerjes kontratave është me marrëveshje, është në mënyrë të njëanshme etj. Dhe ritenderimet ndodhin për shkak se ne duhet i përshpejtojmë hapat dhe duhet ta zbatojmë mbarvajtjen sipas kontratës mbarvajtjen dhe planin dinamik të zbatimit të kontratave. Burim. Procka në Celin ju kështë rek vretja, ka pas takime dikur në zyrët kryetarit e editorit bujqësisë, sepse niveleta rami është gabim edhe për punëkryesës kërku me bo rami ndryshe. Si pas diskutimeve që i kom pas me punëkryesin, është thonë që drejtori bujqësisë, që ose që kjo nuk e nëre ujin që atu ishka mbetet unë e pi vetë. Mirë po sot është e kondrëta jepa të një tender shtesë edhe një punë shtesë për me këthy prap në pikën 0 edhe keqja tjetër është që detyrohet punëkryesi me bo mbi nivelin e tokës kanalizime ose Prockën me vetëm. Ju lutem, niveleta thash është projekti trashëguar nga qeverisja e Zotit Vehapi, ka qenë një projekt i mirë dhe është bo mirë po është një gëp i madh i ujrave i sistemit ujitjes edhe aty s'ka vërshime mo. Ju lutem, nuk ka vërshime, është shem nga vërshimet, mirë po ajo riparohet, ajo pjesën s'ka gjë të keqe këtu. Guzojeta 10 sekonda. Ndoshta është tenderu në kohën e Idrizit, po është kry në kohën tonë. Jo, nuk u kry. Jeta, unë e kom Okej. rrallën. Dallojnë mes vete shumë. Unë e kom rrallën, fal. Okej, e donë mas ne Ali. Është të sakta, jo, është fillu ka PDK-ja edhe jemi në vitin 2025 edhe nuk i vjen keq tash me thonë me fajsu PDK-n. Po kuj kështu e bon. Ja kujt ja jep ky tenderin, qatë tender që po folë. Qërë kënë është përblen, bashkëshortin e deputetës a AK-s, krejt dyqysh pi që lëjnë, diçka të ofert kryetarit. Që veç këqyre? Që kjo është kompania, që ku e ki, Fidani, që jo është Capital Invest. A ka shkum prokurim kë tender? Ky? Po. Po,
Ky është, i viti, ky është para disa vite, që ku e ka shpërbly, që tash ta tregoj rastin konkret. Veç pak, kohat ka kalu, mas ne e ka është i viti 2024. Ju lutem, ne flasim për Celin, ky flet për Fortesë, pra ja ka huq fort, edhe ju lutem, niveleta... Prit e kohën tënde, urna? Niveleta, edhe njëherë po thëmë, është projekt i trashëguar, unë nuk e akuzova askënd, madje mirë kënë bëhe dhe vetëm vërshimet e kanë prish një pjesë dhe ajo do të riparohet. Përsa i takon, tenderve, ju lutem, zyra prokurimit funksionon si pas ligjit për prokurim publik dhe kontratat në nëshkruar. Asnjë projekt s'mund t'jepet pa procedurat e tenderimit. Ka që është kjo punë? Kjo ishte përgjigja për ma herët që foli, se qysh piqelojnë kërej dë tender, ja pideqanit e ja buri deputetës AK-s, Suarekës, edhe a dini një send vjeta? Mare është me përmend, po 85% të kontratave pjesa e madhe ty në shkojnë ose në Deçan, ose në Suarek, veç 15% janë në komunën e Rrave. Rastësisht. Jam shumë i lumtur që ka shumë operatorë zot që janë nga Raveci, nga Suareka, nga Deçani, nga Kosova, sepse ligji i prokurimit publik parashek konkurrencën e lirë, ndërsa dikush flet kodën mas brege edhe nuk e kuptoj se si ka mundësi një kandidat për kryetar me qenë kaq jo serioz edhe kaq qesharak. Ale. Natyrisht, çdo kontratë që lidhet, domethënë mbi 500.000 euro, nënshkruhet prej kryetarit komunës. Këto kryetari besoj që e din, prandaj edhe dimi edhe si funksionojnë domethënë ligji i prokurimit edhe procedurat e prokurimit. Por kryetari e përmendi më herët që tha ne jemi gjithmonë dhe do të vazhdojmë në përshpejtimin e punimeve të këtyre projekteve, investimeve të mëdha kapitale strategjike. Një pyetje shumë e thjeshtë. Cilin projekt e ka përfundu në këto 8 vite, po flasim për projekte kapitale. A ka përfundim dhe a ka pranim teknik një projekt kapital në komunën e Rahovecit? Cilin? Leta përmend. Janë qindra projekte të përfunduara. Jo, me termat përgjithshëm jo. Jo, këto janë huti para qytetarëve. Me termat përgjithshëm nuk flasim. Një projekt që ka përfundu në këto vite, po flasim për projekte kapitale. Dakor. Unë nuk e kuptoj mosdurimin e tyre sepse ndoshta edhe përjetojnë që humbjen, sepse qytetarët e dinë 10 projekte, 100 projekte janë përëruar, po që ku doni, ndash qytet edhe me lagje, ndash në përfshata, s'ka fshat, s'ka lagje qytetit që minimum s'janë ka 5 projekte kapitale, vetëm kapitale, mos flasim për shërbime, mos flasim për furnizime, mos flasim për kontratat të cilat natyrisht kanë ndikuar dhe ndikojnë në cilësinë e jetës qytetare. Po, ka shumë projekte kapitale të përëruara, mirë po këta s'kan marrë pjesë edhe tash qa konfajnë që s'kan asnjë lloj informacioni. Ale. A kanë emër projekte jeta? Jo qindra mira, mos flasim me termat përgjithshëm, kjo nuk është konkrete, le abstraksionet. Abstraksionet janë termat përgjithshme. Flasim me emër të projekteve. Cili projekt është përfunduar në këto 8 vite? Ju lutem, me emër, shohim cilat janë ato. Ju lutem, ky po flet me abstraksione dhe qytetarët me shohim, unë jam shumë konkret. 10 projekte, 10 fusha sportive. Ama një fushë sportive? Fushë sportive, që fusha sportive në Krusht Mohen që ky s'ka qenë. Okej, tjetër? Unë s'kam qenë. Edhe me tartan material special prej gomës. E din kryetari se kemi qenë në turnirin e fundit për bashkë. Pra, është projekti realizuar. Unë po flas për projekte kapitale jeta. Projekte kapitale janë projekte të mëdha, mos flasim për burimi është në rend. Faleminderit, burimi është në rend. Unë vazhdimisht po edhe ta dash fjalën. Ndërhyjnë në mirë, mundoni mos më ndërhyjnë një tjetër. Burim fjala jote. Po, ajo mund në rend. Jo, si je, burim, fjala jote mandej. Përgjigje. Ja dhe Krushën e madhe, ja dhe. Një emër. Kur flasim për projekte kapitale, nuk po flasim për 20 metra rrugë me kubza, 15 drita ose 10 metra kanalizim. Po flasëm për projekte të rëndësishme. Sheshi qendror është pa përfunduar, depoja është pa përfunduar, kolektori kryesor Brestos Krushë e Madhe është pa përfunduar, shkolla Nxerxha është pa përfunduar, Procka në Krushë pa përfunduar, Lumi Remniki pa përfunduar, edhe 10 atje po flasëm për projekte të rëndësishme kapitale. Okej. Smile, veç pak, smile. Fusha sportive e përfunduar, 10 fusha sportive me standardet larta të përfunduara, objekti i vjetër i QKMF-s i rinovuar, riorganizuar, rindërtuar, krejtësisht, ju lutem, krejt gjitha këto janë projekte kapitale, nuk kom faj që dikush nga tërën, s'din që janë subvencionet, s'din që janë mondat të shërbimit, s'din që janë investim kapitale edhe s'kom faj. Pra, janë 23
kilometra, 43.8 kilometra rrugë, janë 14 kilometra trotuare, janë krejt vepra publike, investime kapitale, janë me kilometra të tëra kanalizim të urave të zeza, janë gropat septike. Burim? Veç ta kemi diçka të qartë. Fushat sportive janë fusha sportive shkollore, mena aboreve shkolleve. Nuk janë fusha sportive ku zhvillohet aktivitet sportiv prej klubeve sportive ose prej shkollave të futbollit. Sot e kemi Ratkocin pa fush futbolli, e kemi Krushën pa fush futbolli, janë 2 klube sportive që janë shumë nuk funksionojnë, e kemi prishjen e stadionit Qytet, vonesën rregullim stadionit të ri, KF Roveci garon në ligën e dytë fatkeqësisht. Gola për KF Roveci nuk jap, unë e kam shtetur ma shumë se so kretë këta bashkët, kretë qeverisë të kaluara, të gjitha klubet sportive, sportin, rinin, kulturën, dhe ju lutem, kompleksi sportiv, është vetëm një nga projektet që është realizuar krejtësisht nga Komuna Roveci dhe tash po him në fazën e tretë për tribuna dhe për parkingje, ju lutem. Po ato kanalet e kullimit në Selin që po përmend, po ato kanalet e kullimit në Ratkos, po ato kanalet e kullimit në Kramovik, po ato kanalet e kullimit që në dhjetra që kanë minimizuar përmbytjen e toka bujqësore, po ato kanalizime. Mundem 10 sekonda. Ju lutem, kur flasim për fushën sportive, Rahoveci dhe më thënë është shkatruar një histori, një klub i cili nga viti 1931 dhe më thënë është themeluar dhe është shkatruar dhe më thënë pa pëlqimin e qytetarëve realisht, dhe më thënë një stadium i tillë. Ju lutem, KF Rahoveci, klubi futbollistik i Rahoveci që ka një histori të bujshme dhe ka prodhuar lojtarë të jashtëzakonshëm, ka sot një qendër rekreativo-sportive që çdo fshat i perëndimit e ka këtë qendër. Nuk është me stadium. Stadiumi Enkas do të ndërtohet, më thonë, nga qeveria qendrore, e cila në këto 2 vitet e fundit ka arritur që të investojë dhe ka qenë dorëshlir në komunën Rahoveci mbi 20 milion euro që ka investuar në projektet kapitale. Pra, projektet kapitale më shumë. Ali, e ki kalu kohën? Shka u bu me KF Rahovecin? Në KF Rahovecin e kam shtetur jashtëzakonisht shumë. O ko stadiumi, o kryetar. Ju lutem Jeta, në qoftë se duhet me leju ndërhyrje, unë e dim një mund në debat. Unë e dim një ndërhyrje dhe këta mas me ditas me dal piktuit. Ti e din atë. Vazhdoj replikën tonë dhe e dënë prit. Në qoftë se jemi të disiplinuar, po dojme qenë të kulturuar në debat, mos ti ndërhyjmë njëri tjetër. Unë jam ka flas me juve, edhe përmes juve me qytetarët dhe jo me oponentët e mit, cilë ti respektoj. Ju thash, ndeshje kampionale luhen në kompleksin sportiv në të epopeja UÇK-s. Ndeshje kampionale. Klubin e futbollit e mbështes, klubin e basketbollit e kam mbështet, klubin e handbollit që është Superligë e mbështes, të gjitha klubet i kam mbështet dhe ju lutem, edhe diçka. Stadiumin për cilin po flet dikush oponenti im, ka vonesë ka rënë pikën 0, madje ja kam kërkuar procedurat e prokurimit që mos po përsërit palesa që ka zgjat 10 vjet. Pra ne jemi ata që i zgjidhin problemet e mëdha, ndërsa qeveria nuk ka rri me ndërtu stadiumin e ri të qytetit për shkak të vonesave administrative dhe vonesave të tjera. Ju lutem, ajo ka kaluar në OSHP i ka pezulluar procedurat e prokurimit dhe nuk mundet domethënë kryetari i komunës ose komuna konkretisht të marr. Pra ka kaluar në OSHP dhe është në pjesën e rishqyrtimit dhe i ka pezulluar të gjitha procedurat e prokurimit. Pra kemi parasysh këtë. Dhe edhe një gjë që e tha që kam ndihmuar domethënë klube sportive. I gjithë buxheti komunal për gjitha klubet sportive në komunën e Rahovecit ka qenë domethënë 100.000 euro. Tash imagjino. Ti sa e bën, ka dalë ti sa e bën? 2 fishin, po. Ti ndëgjojmë ide tjera vjove që ka bo Smali e dënë. Unë deshta me tregu për projekte kapitale, po kthejna, veç për stadium. Kjo e ka prish stadiumin pa e ndërtu stadiumin e ri. Kjo është faktuale, por po tregoj për palestrën. Për palestrën investimet kapitali i ka bo Ministri Kujtim Gashi, po sot palestra që 2 vjet kërkon mu riparu kulmi. Ky e ka riziku kampionin ton, tuje e njëru 2 vjet se pikon uji për nanën e djatë kamerave, aty pikon uji. E dënë me orë ti pushtet kur e ndreq? Në vitin e parë për një kulm, po? Nëse une nuk muj me regullu një kulm, në vitin e parë atër une nuk do t'jem o kryetar. Smal? Është kontrat, kuj nuk e ka i din që ka u ka flet, edhe qytetarët e din që kulmi nuk pikon, së është riparu, po edhe ka kontrat për ritrajtimin e kulmit të palesës. Ju lutem palestra e Rahovecit. Mizairi Isma... Nuk pikon. Veç pak, nuk pikon? Palestra Mizairi... Jo.
Jo, është riparu kur ka piku, ndërsa ne kemi planifiku, kem kontrata aktive dhe cila do të arrit trajton kulmin e palestrës. Kaq, palestra e sporteve mizajrisma në Rovec është më e mira në Kosovë, madje edhe ndeshjet ndërkombëtare luhen aty, sepse FIBA i përcakton kriteret. Jeta, a muj me përdor fjalën gënjeshtër? Po. A lejohet? Kjo është një gënjeshtër e pastër, krejt sportistat e din, u rreziku fati që zyrtar të lartë handbollit kanë ra dakord se atë ditë ka ra shi edhe u dasht mu anulu loja kundër një ekipit belg. Kjo është një gënjeshtër e pastër që krejt Rahoveci e din. Kur ka ndodhur kjo veç kohën kallzona? Tash ka qenë më, tash kena pas kampionatin. Tash në tetor, në shtator? Ma herët, po, dikur që aty mos po gaboj me data se nuk jam. Kur ndrej justifikativi sipas jush? Kur ndrej? Ky po gabon me data pja hoq krejt, sepse ju lutem, ndeshjet ndërkombëtare midis klubit të basketbollit, futsallit nga Republika e Shqipërisë dhe klubit, ju lutem, po në palestër sportive e ka certifiku, nuk kanë gjetë palestër sportive në Republikën e Shqipërisë janë në Rovec, imagjinoni. është palestër e gjallë, është palestër dinamike, ka aktivitete shumë, ka trajnime shumë, ka lojra shumë, në të gjitha disciplinat sportive. Kur data që ndresh, te që ndresh kulmi? Është ndresh kur ka piku edhe e dim këtë sak këtë punë. Shtator, tetor, kur ndresh? Shtator? Jo përshi vjetë në vitin 2025 atër ka morë Shqipërilli. Mirë, faleminderit. I rest my case, qytetarët e din, sportistat e din. Mirë, burim. A mundem ashtu. Më falë jeta, lejohen ndërhyrje që shtu me përdu efektet ja dhash saktuara. fjallës burimi. Po kjo e zotnia tje në krahun e Mirë, unë ja dhash fjallën burimit. Veç po flet kuturu. Prej zero. Edhe po ndërhyn. Burim, fjalla jote. Kështu, fusha të kompleksi sportiv të pijin e ka financu Federata Futbollit Kosovës, nuk është krejt prej komunës së Rovecit. E dyta, ata që palestra është riparu 2 herë kulmi dhe 2 herë kapik, është fakt e kemi diskutuar në Asamble Komunale. E treta është që KF Roveci, unë si kryetar komune, ka me qenë në garat të Superligës se asnjëherë nuk ka më mendu me ra në ligë më poshtë, ato duhet me ndjeje, jo veç me financu, edhe nuk di që në kryetar komune ka bu golla për në klub futbolli. Po duhet me ndjeje sportin kur ta përkrahësh diçka. Une po du me shku të tema tjetër. Pyetja bashkë të debateve tona është planifikimi urban. Pra përcaktimi se ku kanë mundërtu banesat edhe lagjet e komunës. Rahoveci e ka të miratum për zhëkën, pra planin zhvillimor komunal, por e ka në proces të artimit hartën zonale. Për këtë arsye po du me i pyet kandidatët në cila zona kanë me liu ndërtimet dhe sa katë po fillojnë për juve tash së një Latifi 2 minutat për planifikim urban. Po, faleminderit. Plani zhvillimor komunal është miratuar nga Kuvendi Komunal, është certifikuar nga Ministria e Mjedisit dhe planet sipas PZK-s janë parapar edhe në zonat e ndërtimeve. Brenda qytetit, nga sheshi qendror i qytetit e deri te stacioni autobusëve parashihen P+6, ndërsa në pjesën e tranzitit qytetit, po ashtu parashihen P+6, ndërsa brenda qytetit ka P+3, P+4, P+5. Po ashtu, në zonën periferike të qytetit parashihen ndërtime të larta, pra janë kufit ndërtimor që i përcaktojnë edhe etazhitetin, e ne shpresojmë që edhe harta zonale do të vijë nga Ministria, do të nënshtrohet shqyrtimit publik dhe besoj që do të kemi edhe elemente shtesë, edhe kontributet e ekspertëve në mënyrë që të saktësohet edhe më mirë edhe etazhiteti, po edhe të saktësohen edhe të gjitha investimet publike edhe ndërtimet të cilat do të ndodhin, qoftë në zonat bujqësore, kuptohet për fushëvëmtari bujqësore, qoftë në zonat ndërtimore, qoftë në zonat e përzira, edhe do të përcaktohet qartë edhe saktë edhe etazhiteti i tyre. Sa kandidat për asamble, a ke kandidat për asamble që janë ndërtues, Smajl? Jo. Kandidat për asamble që janë ndërtues? Po. Po. Akës, ki? Po. Sa janë ndërtues? Që unë po përmendim emrin edhe ndoshta një muaj edhe në votë merr, Drilon Mustafa është arkitekt, merret me ndërtim, por nuk merret në zonën tonë. Kryesisht në shtëpitë banimit më shumë, po edhe në zonën e Gjakovës. Okej, nai donator a ke që është ndërtues edhe të financon ty fushatën tënde? Në ndërtues ne nuk kemi nga pikpamja ndërtime të larta nuk kemi shumë në Rahovec. O donator, dikush që ta financon fushatën? Jo, nuk kemi, ne financues fushatës, ne nuk kemi nga ndërtues ose investitorë që merren në ndërtime të larta. Faleminderit, burim plani LDK-s, plani urban për 4 vite tashme. Kështu,
Plani zhvillimor komunal thatë edhe vetë që ka kaluar, kemi votuar vetë në Asamblejë Komunale, harta zonale në Ministrinë e Ambientit, po ajo që është shqetësuese kur thuhet që P+4, P+6, P+7, dhe në P+6 është lejuar me ndërtuar edhe pa plan zhvillimor komunal. Është diçka që lejohet, po është më rëndësi të diskutojmë në formatin tjetër që duhet ndarë zona trashëgimisë kulturore, ku nuk duhet lejuar ndërtimet e larta për shkak të rrugës së saj, në kthimit pjesës vjetër, ku kemi parasysh sidomos qendrën e vjetër nat, ku i kemi dikur fontanën, e kemi dy teqet, e kemi xhamin, kemi Saat Kullën, kemi Basinë Islam, është një zonë trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore me një vend aty që mund të bëhet pjesë artizanateve, që duhet më ruajt saksisht, po te pjesa ndërtimeve të larta, qofse pretendojmë pas investitorë serioz në qytetin e Rovecit, nuk mund të ndalen me P+6 sepse janë shtëpia të dendura me pak si përfaqe trulli, që kosti e shpronësimeve është shumë e lartë. Qofse dojmë na me pas me të vërtet me kthy qytetin e Rovecit në zonë urbane, ajo duhet më rishikuar me urbanist, me profesionist. Fatbarësisht në qytetin e Rovecit kemi unë njoft dy prej arkitektëve të cilët janë edhe të fushës së urbanistikës, që njohin problematikën mirë, edhe me qytetar me pas etazhitet më të lartë që me arsyetu. Sa është maksimumi i etazhitetit që lejon ti? Jeta duhet me kjo çështje urbanistëve, duhet me kalu 10 katëshin Roveci, dhe duhet me pas konsiderat që në shumica rrugëve janë shumë të ngushta në qytet Rovecit. Do shta duhet me nxjerrë një rregullore komunale bashkarisht me të drejtat që lejon ligji i ndërtimit, që investitorët mu leju me lëshu hapësirë për zgjerim të rrugëve, edhe me rritë etazhitetin që me arsyetu investime, sepse nuk mujmë, ta kemi të qartë, që ose të bëhen ndërtimet e larta, nuk mujmë me prit jetë normale në rrugë 5 metrëshe. Do të më kthy rrugë normale. Kthimi rrugëve normale do në lirim të hapësirës nga pronat private në zonën urbane brenda qytetit të Rovecit. Që ka më bëhet komplet në konsultim me ekspert të fushës. Kallëzëm kandidat për asamblea ke ndërtues në një? Jo. As donator? Jo. Faleminderit Ali Dula, plani ju. Arkitekt kemi, po... Atëherë, jeta faleminderit. Komuna e Rovecit ka të miratuar një PZHK në 2023, mirë po, kjo PZHK, ky dokument nuk i vlerëson kritere reale as për zhvillimin urban, as për zhvillimin ekonomik. Sepse nuk e ka parapar që të kemi tokë ndërtimore. Zakonisht, prandaj kemi edhe në këtë rast ndërtime të cilat zakonisht bëhen në tokat bujqësore dhe jemi peng i një dokumenti i cili realisht në planin operativ pastaj kemi edhe ndërtimet pa leje, sidomos në tokat me komasacion. Çfarë do të bëjmë ne, deri më tani Komuna e Rovecit nuk ka të miratuar hartën zonale as VMN, vlerësimin strategjik të ndikimit në mjedis, dy dokumentet jashtëzakonisht të rëndësishme dhe të cilat e plotësojnë edhe funksionalizojnë PZHK-n edhe në planin operativ. Kjo gjendje e bën qytetin peng të një kornize planifikuese të papërshtatshme, e cila nuk është në linjë me interesin publik dhe me nevojat reale të zhvillimit ekonomik. Në mandatin tim, prioritet do të jetë analiza e mundësive ligjore për modifikimin e PZH-s, sepse do të kemi zgjerim të zonave urbane. Natyrisht ky zgjerim do të mësoj pastaj krijimin e një baze ligjore për legalizimin e ndërtimit, respektimin e ligjit dhe zhvillimin e qëndrueshëm urban. Në këtë proces të hartës zonale do të synojmë mbrojtjen e strukturës së vjetër dhe të trashëguar arkitektonike që e ka pjesa e qendrës, kurse në zonat periferike natyrisht do të orientohemi edhe për ndërtimet e larta. Natyrshëm sot Rahoveci, nëse shihet se ku kanë filluar ndërtime, sidomos në tokat bujqësore, është rruga e UÇK-s drejt Rimnikut dhe rruga drejt Fortesës. Çfarë duhet bëjmë ne? Duhet inicojmë edhe procedurat për modifikimin e PZH-s, natyrisht me një bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Planifikimit Hapësinor, dhe do të kemi pastaj mundësi të ndërtojmë në mënyrë të ligjshme duke respektuar normat urbanistike, por në këtë mënyrë do ta bëjmë edhe një zhvillim edhe ekonomik edhe urban të komunës së Rahovecit dhe veçmas qytetin e Rahovecit. Arlea, keni kandidat për asamble që janë ndërtues? Jo. As donator? Absolutisht jo. E don plani juaj. Faleminderit jeta, Aliu posa e spjegoj konceptin ton që i kemi prezantu, Rahoveci i ri. Ky është koncepti im. Unë kam prezantu i pare, do më thënë, është mund të verifikoni si fact checkers, edhe ky koncepti ynë si Rahoveci i ri parashet që rrugën e UÇK-s ta shndroj nga rrugë rajonale në rrugë lokale, të krijohet unaza e qytetit, ndërsa zona nga Carina e deri te Pallatica me qenë pjesë e Rahovecit ri dhe pjesa nga Pallatica e deri te Olti, një farforme edhe Fortesa të jetë paralagje e Rahovecit. Ne parashikojmë që në përputhje me vizionin ton që ta bëjmë kryeqytet të turizmit rural Rahovecin,
ta bëjmë një rigjenerim urban të qytetit, i cili do të jetë model i një rigjenerimi, i cili do t'i ruaj karakteristikat dhe vetit e qyteteve të cilat bëhen në Evropë. Ky rigjenerim do të jetë pjesë e një master plani ku qyteti i vjetër ruhet, do të thënë prezervohet, përdoret materiali karakteristik i Rahovecit, ndërsa në Rahovecin e ri të ketë një planifikim përmes, si them, vizionit ku edhe etazhiteti do të rritet, prandaj ne gjëja e parë që do ta bëjmë është revidimin e PZHK-s dhe krijimin e një harte zonale e cila përputhet me nevojat e qytetarëve. Ne kemi edhe njëna prej arsyeve kryesore është që paramendoni jeta vetëm 65 leje komuna në vit ndërtimore për ndërtim Ilçan. Vetëm 65. Ne për me prezervu tash tokën do të jemi strikt në lëshimin e lejeve por do t'ja ofrojmë qytetit që me u zhvillu në formën e planifikuar duke bërë një herë rrugë, kanalizim, ujë, rrymë, gjitha në mënyrë që këto tokat ku ne i destinojmë me qenë në përputhje me nevojat e zhvillimit të qëndrueshëm. A kena asamblejës që është ndërtuese don? Jo, me sa e di unë jo. Edhe donatorët që financojnë që ndërtues, mirë. Fjallën e ka kërkuar replika Lidula. Po, jeta, kur flasim për urbanistikën, duhet kemi parasysh për shembull në qendra e qytetit e Rahovecit është krejtësisht ajo qendër e cila e ka deformuar strukturën e vjetër për cilën sot e kësaj dite njerëz jo vetëm që kanë nostalgji, por në atë kohë ka qenë një lehtësim jashtëzakonisht i madh qarkullues, qoftë automjetëve, madje edhe këmbësorëve. Pra, kemi një deformim të qendrës, të cilën është bërë një shesh aty me pllaka betoni, dhe dorë në zemër, po ju them që edhe kur është ndërtuar, unë jetoj në qytet dhe jam aty e kam parë, ka pas ndërhyrje të qytetarëve të rëndom, të cilat nuk fare laik në urbanistik që ju kanë dhënë vrejtje operatorëve që i thonë nuk e keni mirë dhe simbas fjalëve të njerëzve të rëndom kanë punuar njerëz, betonin. Shtyje edhe pak më ne kaq. Smal. Unë kom një hartën nga që është nga PZHK-ja, ku parashin ndërtimet e larta, ndërtimet individuale, zonat e përzira, zonat bujqësore, zonat për industri, pastaj zonat për energji të ripërtritshme, për solar, pra, e kom edhe një hartë tjetër. Ju lutem, etazhiteti nuk përcaktohet edhe nuk u bëron nga dëshira e ndonjërit prej nesh. Është i bazuar në dokumentet planifikimit hapësinor të Kosovës, dokumentet strategjike të planifikimit, ligjit për ndërtim, dhe unë do të isha i lumtur, po këta që thonë kështu e din edhe vetë që nuk mund të korrigjohet plani zhvillimor komunal, nuk mund të revidohet plani zhvillimor komunal, pa e kaluar fatin. Unë ju tregoj një gjë. Plani zhvillimor komunal mund të revidohet edhe janë 5 në kërkesë. Që ky kryetar 11 vjet alas i din gjanat bazike. Ju lutem, plani zhvillimor komunal deri në vitin 2033. Rreth 1 duhet me qenë se 8 vjet as din me numëru. Ju lutem. Plani zhvillimor komunal. 8 vjet është, 23 kjo. E do mos po mirë, që unë s'ka nevojë më korrigju dikush sepse ne plani zhvillimor komunal e kemi miratu. Plani zhvillimor komunal nuk mund të revidohet siç mendon, duhet me ndryshu infrastruktura ligjore në Kuvendin e Republikës Kosovës, e dikush flet këtu kot, flet bosh dhe s'ka ide edhe s'ka informacion edhe nuk e din si realizohet kjo punë. Koha e burimit? Kështu. Plani zhvillimor komunal përcakton zonat ku lejon ndërtimet e larta, ndërtimet e ulta, zonat bujqësore tjera, por nuk përcakton etazhitet. Etazhitetin e përcaktojnë hartat zonale, jo plani zhvillimor komunal. Qofse pretendohet që me hartat zonale me kufizu në P+5, na sot pa PZHK hiq, është leju P+5 me një kërkesë Ministrisë të Ambientit ka shku deri në P+7, hartat zonale duhet me letu punën e investitorit, jo me ngulfat punën e investitorit. Ta kena me me letu punën e investitorit edhe zhvillimit qytetit. Ne dokumentin e hartës zonale, draftin e kemi në ministri, edhe ata qartazi na shpjegojnë këtë fakt. Unë e di që etazhiteti përcaktohet me hartë zonale, po deri në 10 kat është perpetuum mobile i llojit parë. Nuk ekziston me ligjin për rave, domethënë sepse ka edhe udhëzim administrativ, ka edhe ligj ndërtimit, ka dokumentet planifikimit dhe edhe etazhiteti me hartë zonale nuk përcaktohet pavarësisht që dëshiron dikush prej oponentëve të mi. Komasacioni, ju lutem, duhet më ndryshu ligji
për komasacion nga viti 86 s'ka ndryshu kur, pastaj të flasim se si është situata me komasacionin. Kështu, fjala për automobil është diçka hipotetike, diçka që ekziston edhe shpesh po përdoret. Jam i vetëdijshëm çfarë po flas. Ju premtoj qytetarëve të komunës së Rahovecit se nuk qëndron që s'ka drejt me shkute edhe të kaçi. Nuk ka ligj të veçantë për komunën e Rahovecit që në Lipjan pa bojka, e në Rahovec nuk pa bojka. Nuk qëndron ajo punë. Hartat zonale përcaktojnë etazhitetin edhe pikë nuk ka ndryshe. Qofse dikush e ka thonë ndryshe, ose se ka kuptuar, ose si ka tregu drejt. Për ndryshe bëhet kjo punë. Unë jam konsult me ekspert edhe e din saktësisht se harta zonale sa lejon etazhitet në komunën e Rahovecit. Dhe kushdo që flet ndryshe, le që ka të pasakt, po përsëri po përsëris. Është perpetuum mobile, është e pamundur me ligjin ekzistues, me specifikat që ka zona e Rahovecit, me plan zhvillimor komunal, sepse janë të miratuara dokumente planifikimit dhe është ligji edhe për planifikimin hapësinor që Rahovecit P+6, 4 muaj me nxjerrna e fines do të ishte dobishme. Po ne di saktësisht që ky që e thot, këto është e pavërtet, është e pamundshme, nuk realizohet. Burim. Dëgjom, me thonë e pavërtet, unë pa flas për qytetarëve. Më thonë, ndëgjom, nuk thash asnjëherë që po thu diçka të pavërtet, po si e ka qëllon hiç. Unë thash e pavërtet. Unë po them që është më së vërtet për këto pyetëtorë qytetarëve që nuk është ashtu që ngulfat qytetin e Rahovecit harta zonale. Ato e zhbllokojnë edhe e zhvillojnë se nëse këta pretendojnë me harta zonale, me reduktu etazhitetin, janë të myt qytetin e Rahovecit sepse nuk vjen asnjë investitor me 5 kate me investu në Rahovec. Është politika më e mrapsht që mund më bëu komunës së Rahovecit. Unë besoj që LDK-ja, kandidati i LDK-s ka logjik institucional. Po flas si institucionalist që jam i dëshmuar tash dhe me përvojë të gjatë në qeverisje lokale dhe njoh këtë tematikë dhe kam bisedu me shumë ekspert edhe me zyrtarët e Ministrisë Planifikimit. Prandaj, për mos me thënë pavërtet, unë pa flas me qytetarët, është e pamundur të rritet etazhiteti enkas për qytetin e Rahovecit ose për komunën për shkak se hyn edhe në rangën e specifikave që e shtin komunën e Rahovecit relativisht vogël. Komunë relativisht e vogël në Republikën e Kosovës. Unë kam kontakte edhe me Klinën, kam kontakte me Suarekën e me gjithë. Burimi kia dhe ti kontakte. Pa PZK lejohet dhe P+7 me një kërkesë Ministrisë të Ambientit. Qofse pretendohet me nalë ma poshtë, është politikë e gabuar, nuk e zhvillon, nuk e kthen në zonë urbane qytetin e Rahovecit. Ka me ngulfat. Reni e doni, u bo 10 sekonda i lype. Më falë, 2 veta po presin që sa. E don Ali. Ky kryetar 19 vjet qeverisje ma shumë sa i ka se s'pedi saktash, po paravarësisht nuk e ka kry këtë punë, edhe nuk ka hartë zonale. Sot, pra po e them, do të revidojmë planin zhvillimor komunal bazuar në propozimet e tona për Rahovecin e ri, unazën e qytetit, se si të zhvillohet qyteti, edhe do të bëjmë Rahovecin që më mujtë mu rritë. Ky qa e ka bo, ky e ka përfyti edhe nuk pelen mu rritë. Qëtu o problemi? Reni i Aliut. Nuk është mirë të flasim me absolutizma këtu. Dhe më thënë, kur flasim me absolutizma, vetëm kështu është si them unë dhe nuk ka ndryshe, edhe pse edhe në specialista ose profesionista të ndryshëm të urbanistikës mund të ketë mendime të ndryshme. Unë jam plotësisht koshient që pa hartë zonale nuk mund përcaktohet etazhiteti. Mirë po nuk do të lë gur pa lëvizur në mandatin tim që këtë hartë zonale do ta miratojmë. PZK-ja nuk është as Kur'an, as Bibël që nuk mund ndryshohet. Prandaj edhe PZK-ja do të revidohet, do të modifikohet. Dhe çka është e rëndësishme ta çlirojmë Rahovecin sepse me rritjen e etazhitetit do të kemi investimet të ndryshme dhe zhvillim ekonomik sepse vetëm një sekond sepse çka është e rëndësishme kushdo që vjen në Rahovec 26 vite pas luftës thonë po që ky Rahovec bre kameta la çështu sen s'keni ndryshu 11 vite kam qeverisur me transparencë, me performancë, qeverisje suksesshme, përgjegjshme, demokratike. Unë nuk jam absolutist, po jam plotësisht dakord me ligjin. Dhe ligji parasheh veprimet caktuar në bazë të dokumentet planifikimit strategjik, planifikimit hapësinor dhe ne dokumentet që i kemi ne. Prandaj certifikohen në ministri dhe korrigjimi këtyre dokumenteve ndodh vetëm pas kalimit një periudhe. Korrigjimin e PZK-s mund ta bëj në vitin 2026 dhe për 4 vite vetëm Ministria e Planifikimit nëse ka kërkesë të bazuar emergjente specifike e tjera. Autolavdratën e ka të sforcuar në të gjitha debate, por autolavdrata në vetvete nuk është e pëlqyeshme. Autolavdrata
Ju lutem, unë jam gjuktar dhe e di çfarë flas, shumë mirë, me kompetencë plot flas. Unë jam gjuktar dhe më së miri e flas këtë punë, e di shumë mirë. Lavdata, po. Vetë lavdata. Pra, ju lutem mos ndërhy, sepse për këtë punë ju edhe në debate tjera ju kupton që mund t'ju jap edhe leksione për gjuhësi ose komunikim. Prandaj keni parasysh, nuk është fare e rëndësishme se si bëjmë ne autolavdratën nëpër debate. Është e rëndësishme është realiteti faktik dhe gjendja faktike se si qëndron pjesa e etazhitetit dhe pjesa urbanistike në komunën e Faleminderit, Edon. Ndigjoj kryetarin që në formë demokratike dhe transparencë, që jeta drejtori i dënuar i arsimit me burg efektiv në për tubimet e Smajlit, që ku e ki, alasu distancu për ti, edhe një pyetje e kom shumë interesante. Pse drejtori ti i burgut, për që di, burgun ka me shku në burg mas zgjedhjeve e jo gjatë zgjedhjeve. Edhe pse s'po distancohet ky pikë këtij, mos është edhe pjesë e asaj skeme korruptive, masi s'po distancohet. Smajl? Unë nuk i përgjigjem këtij, po ja bëj një pyetje, një kundër pyetje, a është mbyll çështja jote ende me policinë e Kosovës apo jo? E para, e dyta, kam liruar drejtorin e arsimit nga detyra dhe presim Vazhdo, se presim vendimin e Gjykatës Supreme. Është liruar nga detyrat dhe nga funksionet. A merr pjesë fushat, ajo është çështje e tij. Lëvizja është e lirë, njeri është i lirë të shtëpia vetë dhe merr pjesë në fushat sepse është normale me marr pjesë në fushatën e një kryetari të suksesshëm. Edhe normale është me qenë mbështetës i fort i një kryetari të suksesshëm. Faleminderit, Edon. Vetë bazuar në këto probleme me policinë, bazum çka po thot kryetari, kom pyetjen, që kom probleme me policinë. Por na përgjigjet kryetari, ku i ka këto info? Jo, tash është një link bile vetëm te kallzo.com është i ruitur, të gjitha të tjerat janë fshirë, që ka qenë i arrestuar. Nga dosjet policistit. Jo, ka qenë i arrestuar nga policia dhe nëse ka kry, do t'isha i lumtur sepse është kandidat për kryetar. Jeta, mas pari, kjo dëshmia që ky punëtor i madh s'merret kur gjo veç me sendet për me shantazhu e kërcënu njerëz. Qatë moment kur e ka për shembull pyetjen që ja bona, sa i përket kësaj, une e kom qëtu vendimin e hedhjes së kallëzimit penal, që ku është, edhe ato që i kom deklaru në kallëzo.com është e sakt, edhe me këto përfundon ky rast, për ndryshe ky ka me shku në gjykat, që ka thënë që unë kom probleme me ligjin, sepse që ku është vendimi i prokurorisë që hudhet kallëzimi penal dhe polici në fjalë e ka tejkalu. Do të filloj për mesit, Ali Dula, lidhur me arsimin, po du me të pyet sa shkolla keme mujt me i shti në mësim gjithë ditor në 4 vitet e ardhshme nëse bosh kryetar? Faleminderit shumë Jeta, unë edhe ashtu vin nga segmenti i arsimit dhe ajo çka është pjesë e programit ton. Natyrisht që kemi, siç ju thash edhe më herët, arsim dual dhe gjithashtu edhe arsimin gjithditor. E rëndësishme për neve është se kur jemi tek arsimi dual, siç ju thash që në fillim të prezantimit të programit, ne do të kemi edhe pjesën e praktikës që do të lidhim si komunë edhe me marrëveshjet, bashkëpunime me kompanitë e ndryshme, ku do të keni edhe një stimulancë financiare kandidat ose nxënësit tanë të cilët do të jenë pjesë e praktikës. Për sa i përket arsimit gjithditor, është rëndësishme që të fillohem me një pilot model. Sepse duhet ditur që duhet mas pari të krijojmë, më thënë, edhe mjedisin ose ambientin edhe të jashtëm edhe të brendshëm. Mësimi gjithditor jam plotësisht i vetëdijshëm që është një sfidë në vete, megjithatë nuk është i pamundur. Ne do të fillojmë brenda mandatit tonë me një pilot model në mënyrë të shohim se si realisht do të funksionojë. Por ajo që është e rëndësishme, e kemi edhe në program që furnizimin me ushqim do ta kemi një kuzhinë qytetare ose popullore ku nxënësit e shkollave fillore do t'i furnizojmë me ushqim të shëndetshëm. Edhe sa gra drejtorisha do t'i bëni nëse vini pushtet? Si? Sa drejtori do t'ja jepni grave me udhëheq? Grave. Unë e kam thënë edhe më herët, unë edhe bashortja ime të dytë jemi mësimdhënës dhe do të mundona që edhe në shtëpi edhe në familje jemi të barabartë, do të mundohemi të jemi të barabartë. 5%. Por e rëndësishme është profesionalizmi. Mbi të gjitha profesionalizmi. Unë mendoj që ka profesionistë në rave. Sigurisht, edhe unë mendoj ashtu. Burim, a kemi shtina i shkollë mësim zëditor si pilot? Kështu Jeta, veç më lejon të jap dëshirime bazike që Komuna Ravesi ka 26 shkollat fillore të mesme të ulta dhe 6 paralele, i ka 3 shkollat mesme të larta edhe ka një institut të aftësimit profesional, një qerë dhe amë dhe 3 paralele që janë aktualisht.
po sot i kemi 178 mësimdhënës sipas Ministrisë së Arsimit nga regjistrimi i popullsisë janë tepër sipas tyre dhe ka rreziku paga atyve, ku sipas drejtorisë së financave në diskutimet që i kemi pas, jam premtuar që do të reduktohen investimet kapitale për me mbulu pagat e këtyre mësimdhënësve. Gjithashtu kemi 45 infermier tepër sipas statistikave të fundit që rreth 2 milion euro në vit e ka pagat e këtyre. Kësaj në secilën shkollë që ka hapësirë për mësim gjithditor, do ta bëjmë për arsye se na duhet me rujt sa mësimdhënës se nuk kemi vend për me largu prej punës mësimdhënës, po atë pagë që japëm duhet me arsytu plotësisht me ndihmu prindve për fëmijët e tyre me pas mësim gjithditor. Mirë, sa gra drejtorisha do t'i bëni nëse vinin pushtet? A dyqysh kjo pjesa është shumë e vrasht, po ka me pas edhe ka me qenë i hapur për çdo profesioniste për me pas derën qelë. A di pse burim është e vrasht, se e vrasht është kur 98% kandidatëve po jeni burra. Me boju mos me ishit gratë dhe si, shumë burra jeni. Tash pe thom kështu, për shembull për dallim për asi, unë shoq bashkëtorën e kam arsimtare, vetëm inxhinier me profesion, po është edhe afariste. Do të thonë, unë afarizëm s'kam, ajo është do të thonë, është përtej përtej. Si s'po kandidojnë gratë kryetare? Në përparti. Për besë në mbledhjen e LDK-s kur caktuesi kandidat për kryetar komune, ka qenë debat i hapën, kushdo që ka vullnet, dhe unë garantoj. E vrasht po është edhe për mua kur po ju shaketve burra. Kështu që po duhet me thonë vrasësia varet për kujt po shikon. Ti po duket vrasht kur po të vesone, mua po duket vrasht që shumica për juve kandidatëve jeni burra. Jo, të bëmi korrekt. Kur po them e vrasht, është pak në thojë në shmushë se sa gra. Sa meriton du të më qenë. Pikë është ajo. Më thonë, jo më do në atë formatin diçka si trajtohet, si e veçantë, si e diskriminune, si diçka ndryshe. Po veç komuna po është, po mirë, po e kuptoj, po në komuna po është e nevojshme me e bo, sepse s'kena obligim ligjor me i bo. Nëse ju si e mërani, me qef, ato ka me pas patjetër, domosdoshmërisht ka me pas. Faleminderit, e dënë sa shkolla keme mujt me shtim mësim gjithditor. Faleminderit Jeta, ne në plan programe kemi, domethënë mësimin interditor, po pilot projekti do të filloj me 1 ose 2 shkolla, varësisht nga vlerësimi që do ta bëjmë, në mënyrë që të adaptohen mësuesit me orarin edhe me përkushtimin që bëhet. Problemin e kemi se ky është njëri prej sektorëve më të politizuar në komunën tonë, edhe nashta në Kosovë, edhe për ato të kthejna ma vonë pse është, por ne do të trajtojmë çështjen e arsimit, sepse arsimi është baza kryesore ku fëmijët tanë mund mu zhvillu. Për moment, sistemi arsimor në Kosovë, në Ravec, i udhëhequr nga militantat, drejtor partijak militanta, që ku e ki rastin konkret, ku drejtori keq përdor Facebook-un, SHMFU Isa Boletini nuk naqet me like personal, po edhe të shkollës. Edhe e kemi pa dje në mënyrë arbitrare u taku me kryetarin e partisë AK, Ramush Haradina dhe ky, edhe me zyrtar publik duke i bo presion që në mënyrë direkte për një farforme në kohë fushate që nuk ka pasur nevoj ky kryetar në kohë fushate. Sa drejtori kanë mund të heq për grave? Ne kemi konceptin me grua në qendër, domethënë, me vendime sa i përket trajtimit afirmativ të grave, do të përpiqemi që gruaja të mos jetë ornament në qeverisje, po do të përpiqemi që gratë të jenë efektivisht udhëheqëse të sektorëve bazuar në kompetenca që i kanë. Ne si PDK kemi targetin 50-50, po nuk e di a kena me mujt me mri, po do të përpiqem që këtë target ta mri. Faleminderit Smajl. Sa shkolla në mësim gjithditor kemi mujt? Unë e kam premtuar një herë edhe kam treguar në debatin që është marrë në Ravec që nuk e kam analizuar mirë as me ekspert arsimit, kur pesho që s'po funksionon as në Prishtinë mësimi gjithditor, unë nuk e premtoj mësimin gjithditor, po tu një herë s'ki ditë çka ki premtuar. E don mos ju përzi minutin e tij. Urna. Dhe se domethënë ky kur i pëlqen videot, ju lutem, videot i çet me Ramush Haradinën qysh e ka prit atëherë etj, pra pidhem tash sepse flet me urrejtje dhe me mlef kundër meje, sepse e din që e ka humbin e sigurt. Po ju lutem, kalimin në një ndrim, pra mësim në një ndrim. 90 shkolla i kemi në një ndrim dhe shkolla e paralele andarë në SNOS
kanë fillu përgatitjet, edhe ajo me një ndrim, edhe besoj që deri në fund mandatit, përveç shkollës i Sabolidin, sepse unë fjalën që japë mbaj, premtimet që japë mbaj, e ka vlerësuar edhe Gapi, ndërsa mësimin gjithë ditor ka gjysma mandatit mund ta shoh në qoftë se kemi mundësi diku me bo, edhe pse është vështirë i arritshëm. Sa drejtoresh agro me ty në pushtet? Rikom, shpresoj që të arriti numrin, ndërsa edhe në kabinet do të arriti numrin e vajzave, edhe në pozita drejtuese në arsim shëndetësi, në administrat, po shtuhet numri i vajzave, janë për përfaqësim gjinor, për barazi gjinore dhe faleminderit shumë. Një orë është koha për Rahovec, si për çdo komunë tjetër gati që e kemi pas këtu. Ka që kemi për debat për Rahovesin, vazhdoni me na shiku gjdëna, dhe në fund zgjedhjeve në ora 7 jemi me juve prej neve, prej komunës së Rahovesit, debatit që e zhvillum, natën e mirë.